Kryeministri Edi Rama, duke folur në prezantimin e reformës së kthimit dhe kompensimit të pronave, ka deklaruar se për këtë çështje nevojitet një vije prerë ndarëse mes logjikës dhe absurditetit. Historiku i çështjes së pronave ka pasur dy anë, individ që kanë trashëguar teatrot e antikitetit dhe një shtet që ka bërë me pronën çorapin më të paimagjinueshëm, ka deklaruar Rama. Shefi i qeverisë ka nënvizuar se raportet e progresit të Bashkimit Evropian që nga viti 2005 e më pas kanë ardhur me vlerësime negative në rritje sa i takon çështjes së pronave, duke theksuar se çështja e pronës është një nga 5 prioritetet për të cilat Shqipëria po mbikëqyret nga Bashkimi Evropian. Kryeministri ka thënë se kjo çështje ka hyrë në një fazë të re. Në kuvent ka patur debate për projekt ligjin për arsimin e lartë, opozita akuzon majorancën se po shkel rregulloren me përfshirjen e këtij projekt ligji në rendin e ditës. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka tha se projekt ligji për arsimin s'duhet të ishte në rendite. Në replik, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramos Ruçi u shpreh se projekt ligji për arsimin është depozituar në kuvent në 10 prill, duke akuzuar opozitën se nuk ka dhënë kontributin për këtë projekt ligj. Ndër vendimet që pritet miratoj sot kuvendi është ai për zgjedhjen e zëvendës kryetarit të ri të kuvendit, Valentina Leskaj, si dhe ndryshimi i përbërjes së Komisionit të posaçëm parlamentar për reformën në drejtësi. Zëvendës kryeministri dhe ministri punëve të jashtme të Kosovës Hashim Thaçi sot pati një takim me ambasadorin e Gjermanisë Wolfgang Ischinger, me të cilin ka diskutuar për zhvillimin e Kosovës që nga shpallja e pavarësisë. Diplomati kosovar ka deklaruar se Kosova është në rrugën e duhur drejt integrimit në NATO dhe Bashkimit Evropian. Sot e takova mikun e vjetër timin dhe të Kosovës, ambasadorin Wolfgang Ischinger, me të cilin biseduam për arritjet e Kosovës që nga shpallja e pavarësisë, si dhe sfidat me të cilat përballet shteti jonë dhe i tërë rajoni. U pajtuam se i të rajoni ka lëvizur drejt një fryme të re të dialogut dhe bashkëpunimit, çfarë nuk është parë ndonjëherë. Tashmë jemi në rrugën e duhur drejt integrimit në NATO dhe Bashkimin Evropian, ka shkruar në Facebook Thaçi. Dhoma e ulët e parlamentit japonez ka miratuar dy projekt ligje të debatueshme që ndryshojnë ligjin për sigurinë kombëtare të vendit, pavarësisht protestave të mbajtura në Tokyo. Ndryshimet në fjalë lejojnë trupat japonez që të luftojnë në vende të tjera të botës për herë të parë që nga lufta e dytë botërore. Megjithatë, projekt ligjet duhet ende të votohen nga dhoma e lartë, por gjasat janë që ata të kalojnë edhe në këtë instancë, por ndryshimet në fjalë konsiderohen antipopullore dhe mijëra qytetar protestuan të mërkurën jashtë selisë së parlamentit kundër tyre.